me situatën pas demontimit kombinatit për punimit të natës mballësh. Me të drejtën e përfaqësuesit popullit dhe zërit banorëve të kësaj zone i drejtohen publikisht qeverisë dhe digastereve përgjegjës, kush do të jetë perspektiva e afërt zhvillimore ekonomike dhe ajo rehabilitimit mjedisor në këtë zonë. Pas demontimit KPTN-s, për sa më sipër kërkoj të riaktivizohet projekti ideja bërë publike herët edhe nga kryeministri forma për jashtëzonimin e tokave bujqësore dhe certifikimin e tyre në bazë titullit pronësisë dhënë sipas ligjit 7501. Është një problem tjetër i madh 32 vjeçar, i cili gjeneron një sër efektesh sociale, ekonomike, trashëgimim pronësore, zgjidhje të konflikteve të rrugëve pronare, për hapjen e bursës tokës, ku kjo majorancë qeverisë e ka një nga sfidat e saj në këtë mandat qeverisës për të cilën strukturat shtetërore